Përshëndetje, në mësimin e sotëm do të njihemi me fushën leksikore dhe semantike të fjalëve. Atëherë, nëse rikujtojmë nga viti kaluar, ne jemi njohur pikërisht me konceptin e fushës leksikore. Pra, jemi njohur me përkufizimin e saj, si dhe jemi njohur me elementet përbërës të saj. Dhe informacioni i ri dhe koncepti i ri që shtohet në mësimin e sotëm është pikërisht fusha semantike e fjalëve. Por para se të shkojmë aty, le të rikujtojmë edhe njëherë se ç'është fusha semantike, fusha leksikore e fjalëve, për të shkuar pastaj tek fusha semantike. Atëherë, ç'është fusha leksikore e fjalës? Në fakt, fusha leksikore e fjalës është bashkësia e fjalëve, të cilat kanë një funksion të njëjtë dhe i përkasin së njëjtit grup. Prandaj, ato janë pjesë e së njëjtës fushë leksikore. Dhe ne kemi mësuar që në çdo fushë leksikore, ne dim të dallojmë fjalën e përgjithshme, pra që emërton fushën leksikore, dhe fjalët e veçanta, pra janë gjitha ato fjalë ose bashkësia e fjalës, që e jep më të plot konceptin e kësaj fushe leksikore. Për shembull, kemi dhënë te kolona e parë, kemi dhënë atë që ne e quajmë fjalë e përgjithshme, pra shkollë dhe turizëm, ndërsa në kolonën e dytë kemi fjalë të fushës leksikore, ato që ne i quajmë fjalët e veçanta. Pra, nëse ndalemi tek e para, themi që fusha leksikore e fjalës shkollë ka si fjalë të veçanta fjalët mësues, nxënës, zile, drejtor, obor, klasës, zyrë, apo dhe fjalë të tjera. Dhe nëse ndalemi tek fusha e dytë leksikore e fjalës turizëm, themi që kjo fushë leksikore ka si fjalë të veçanta, pikërisht fjalët hotel, alpinizëm, kamping, autobus, shtëpi pushimi e të tjerë. Pra, dhe prej këtej, e riktheksojmë edhe njëherë që fjalët, pra bashkësia e fjalëve të një fushe leksikore, kanë lidhje midis tyre dhe plotësojnë më shumë konceptin e fushës leksikore përkatëse. Atëherë, vitin e kaluar, ne u njohëm në fakt edhe me ato që ne i quajtëm nën fusha leksikore. I rikujtojmë që janë të nën fusha leksikore. Në gjuhën shqipe, në fakt, ka fjalë të cilat e kanë fushën leksikore të përbëra nga një bashkësi të madhe fjalësh. Dhe duke qënë se kjo bashkësi e madhe fjalësh është e tillë, atëherë ne i grupojmë këto fjalë në nën fusha leksikore të cilat kanë cilësi të përbashkëta me njëra tjetrën. Për shembull, kemi në këtë rast fusha leksikore e fjalës kafsh. Atëherë, fushën leksikore të fjalës kafsh, ne do të ndajmë në dy nën fusha leksikore, pra kafsh mish ngrënse dhe kafsh bar ngrënse, me qëllim që të klasifikojmë më mirë fjalë, pra dhe t'i dallojmë më mirë ato. Dhe nëse do të ndalemi tek nën fusha e parë leksikore, pra kafsh mish ngrënse, fjalë të veçanta të saj do të jenë luani, tigri, leopardi, apo edhe fjalë të tjera. Dhe nëse do të ndalemi tek nën fusha e dytë, është kafsh bar ngrënse, atëherë fjalët e veçanta të saj do të jenë lopa, delja, gazela e të tjerë. Por fakt është që të gjitha këto janë pjesë e fushës leksikore kafsh. Por ne i kemi grupuar në nën fusha leksikore me qëllim që t'i klasifikojmë më mirë edhe më sakt fjalët brenda kësaj fushë leksikore që është më e gjerë. Atëherë, lind pyetja, cilët janë marrëdhëniet në fakt midis fjalëve brenda një fushe leksikore? Në bashkësinë e fjalëve që mund të jetë pjesë e një fushe leksikore, ne fjalët mund të grupojmë sipas së pari klasave dhe sipas formimit. Atëherë, le të marrim një shembull. Fusha leksikore, pra e fjalës ngjyrë. Nëse ne do t'i gruponim fjalët e kësaj fushe leksikore sipas klasave, atëherë do të kishim emra e bardha, e zeza, e kuqja, apo dhe e verdha. Do të kishim biemra
e bardhë, e zezë, e kuqe, e verdhë. Apo do të kishim dhe foljen gjyros, gjyroj, apo gjyej. Dhe nëse do t'i klasifikonim si pas formimit, fjalët e fushës leksikore në gjyre, do të përftonim fjalë të parme dhe fjalë jo të parme. Tek fjalët jo të parme, ne kemi futur fjalët e verdh apo e gjelbër, dhe tek fjalët jo të parme, mund të kishim fjalët verdhoj, verdhosh, verdhuk, zverdh, gjelbëroj, gjelbërim, gjelbërosh, gjelbërues, që si që vini re janë formuar për mes prejardhjes. Pra, prej këtej, ne themi që fjalët e një fushë leksikore në fakt kanë një marrëdhënie të tillë që duke u bazuar në kriteret e caktuara, pra në rastin e parë sipas klasave, në rastin e dytë sipas formimit, ne mund t'i grupojmë ato në grupe më të vogla. Atëherë vim tek fusha konceptore. Ç'është fusha konceptore? Ne thamë në fakt që fjalët e një fushe leksikore kanë lidhje me njëra tjetrën, por kujdes, ato nuk mund ta zvendësojnë njëra tjetrën. Dakor? Dhe bashkësia e këtyre fjalëve të një fushe leksikore na vjen në ndihmë për ta bërë më të qartë konceptin e kësaj fjale. Pra, janë pikërisht ato fjalë që e zgjerojnë konceptin e fjalës që përmban pikërisht emërtesën e fushës leksikore dhe e bëjnë më të plot atë. Në këtë rast, kemi për shembul fushën konceptore dhe në këtë rast kemi fushën leksikore të fjalës ngjyrë, si që vini re, me anë të detajeve, ne arrim që, ose me anë të fjalëve që janë pjesë përbërëse e fushës leksikore të fjalës ngjyrë, pra e kuqe, portokalli, e verdhë, blu, e gjelbër dhe vjollcë, ne arrim që ta marrim më të plot konceptin e fjalës ngjyrë. Pra janë pikërisht këto fjalë të veçanta që janë pjesë përbërëse e kësaj fushë leksikore që na e formojnë më të qartë konceptin e kësaj fjale. E njëjta gjë mund të ndodhe edhe me fjalë të tjera, të cilat janë pikërisht pjesë e fushave leksikore të caktuara dhe shërbejnë për ta dhënë më të plot konceptin e gjithë secilës prej tyre. Ndalemi tek fusha semantike. Atëherë ne thamë që bashkësia e fjalëve të fushës leksikore shërbejnë për ta dhënë më të plot konceptin e fjalës që emërton fushën leksikore, ndërsa të rësia e kuptimeve, kujdes, të fjalëve të një fushë leksikore përbën fushën semantike të saj. Dhe për këtë, ne duhet të na vinë ndim, ose në këtë rast na vjen ndim, fjalori gjuhës shqipe tek i cili ne gjejmë pikërisht kuptimet e fjalëve. Në këtë rast, ne jemi ndalur përsëri tek fusha leksikore e fjalës ngjyrë dhe pam fushën konceptore të saj, dhe ndalemi tek fusha semantike. Atëre fjalët e veçanta të kësaj fushe ishin e kuqe, portokalli, e verdhë, blu, apo edhe e gjelbër. Dhe në pjesën poshtë, si që vini re, keni kuptimet që merë ose që ka se cila prej fjalëve të veçanta që është pjesë e fushës leksikore të fjalës ngjyrë. Dhe të rësia e këtyre përbën atë që quhet fusha semantike. Për shembull, fjala e kuqe, ne në fjalor mund të gjejmë me këtë emërtes edhe me këtë shpjegim, ngjyra e kuqe, boja e kuqe, ose mund të gjejmë e verdha e vezës, vezë me dy të kuqe. Portokalli, së pari mund të gjejmë si peme familjes agrume, kokra e kësaj peme, dhe së dyti që është i verdhë në të kuqë që ka ngjyrën e lëkurës së portokallit. E verdhë, që ka ngjyrën e kashtës të limonit atë arit, pra ngjyrë e verdhë, dhe që ka fytyrën të zbeht, pra i zbehtë. Apo blu, që ka ngjyrë qelit të mbyllur bojë blu, apo sy blu, laps blu. Dhe e gjelbër, ngjyrë e gjelbër, bojë e gjelbër,
që është imbuluar me bare bimësi, pra fush e gjelbër. Dhe si që vini re, këto kuptime vazhdojnë edhe më tej, pra nëse ne na vjen thash edhe njërë në ndim fjalori i gjuhës shqipe, ne shikojmë se në çfar kuptime është dalin pikërisht fjalët e veçanta të një fushe leksikore. Pra thash edhe njëherë, i gjitha kjo përbën fushën semantike të saj. Atëherë le të ndalemi tek disa ushtrime për t'i bërë më efikase këto informacione edhe njëkohësisht për t'i bërë më praktike këto informacione që morëm në mësimin e sotëm. Kërkesa e parë kërkon që ju të përcaktoni fushën leksikore të fjalëve të dhëna. Pra si që vini re, ju janë dhënë ato që ne i quajmë fjalë të veçanta të fushës leksikore. Pra, mbani mend që brenda një fushë leksikore kemi fjalën e përgjithshme, kemi dhe fjalët e veçanta. Tani, ju janë dhënë fjalët e veçanta dhe ju duhet të gjeni fjalën e përgjithshme që emërton fushën leksikore. Mësim, shkumës, nxënës, libër. Dhe normalisht këto do të jenë pjesë e fushës leksikore të fjalës shkoll. Mjek, ilaç, qilpër, shtrat, pacient, këto do të jenë pjesë e fushës leksikore të fjalës mjeksi. Ari, luan, tigër, ujk, dhelpër, zebër, më falni, këto do të jenë pjesë e fushës leksikore të fjalës kafsh. Bluz, këmish, pantallona, xhup, këto do të jenë pjesë e fushës leksikore të fjalës veshje. Vijojmë një ushtrim tjetër, është dhënë fusha leksikore dhe duhet që t'i plotësoni me fjalët e veçanta që i përkasin secilës prej fushave leksikore. Pra, është anasjellta e ushtrimit që bëm më parë. Pra, nëse ne duam të gjejmë fjalët që i përkasin fushës leksikore të fjalës ndaj folje, aty do të rendisim fjalë të tilla si aty, nesër, sot, mirë, shpejt, shumë e të tjerë që i përkasin pikërisht fushës leksikore të fjalës ndaj folje. Pra e thënë ndryshe, ato të gjitha do të jenë të klasës së ndaj foljeve. Nëse ne do të ndalemi tek fusha e dytë insekte, fjalët e veçanta do të jenë mis, karkalec, bled, flutur e të tjerë. Do të ndalemi tek fusha e tretë kafsh të egra, aty do të futim ariun, luanin, tigrin, ujkun, leopardin e të tjerë, apo vegla muzikore tek e cila do të futim piano, kitar, fyll, klarinet, violin e të tjerë. Pra e pam që jemi në gjendje, nëse na jepet fusha leksikore dhe emërtesa e saj, atëherë ne ta plotësojmë ato me fjalët e veçanta që janë pjesë e secilës prej fushave leksikore. Rasti tjetër dhe ushtrimi tjetër kërkon që ju të plotësoni tabelën. Në fillim ju është dhënë koncepti dhe si që vini re, në këtë rast kemi të bëjmë me fjalën pikërisht lëngë. Ose e thënë ndryshe, është fjala e cila emërton fushën leksikore. Dhe ju do të ju duhet që të gjeni fjalët e veçanta, që janë pjesë e kësaj fushe leksikore. Po pse ne e quajmë koncept, e rikujtojmë edhe njëherë që të rësia e fjalëve të fushës leksikore e bën më të qartë dhe na vjen në ndihmë ne për të krijuar më të qartë dhe më të plot konceptin e kësaj fjale, që në këtë rast është fjala lëngë. Atëherë, fusha leksikore përbëhet nga fjalët e veçanta ujë, qumësht, çaj apo dhe kafe. Dhe nëse do të ndalemi te kolona e tretë, aty si që vini re, do të kemi prezente atë që ne e quajtëm fushës semantike. Pra e rikujtojmë dhe njërë se që është fusha semantike, në fakt ne do të duhet që në fjalor, të hapim fjalorin dhe të gjejmë se me qëfar kuptime dalin pikërisht fjalët e fushës leksikore si ujë, qumës, çaj dhe kafe. Dhe pikërisht këto do të përbëjnë atë që e quajnë fushë leksikore të këtij koncepti. Për shembull, ujë në fjalor e gjejmë me këtë shpjegim: lëng pa ngjyrë, pa erë, i përbërë nga oksigjeni dhe hidrogjeni. Dhe shpjegime të tjera. Qumësht, lëng i bardhë që nxirret pas lindjes si ushqim për të vegjlit. Çaj, pije e ngrohtë që përgatitet me bimë. Kafe, pije e hidhur që bëhet nga pluhuri i kokrave të kafes.
Dhe në këtë mënyrë ne kemi krijuar atë që ne e quajmë fusha semantike e fjalës. Dhe përmes këtij ushtrimi, edhe një herë e ritheksojmë konceptin e fjalës, fushën leksikore dhe fushën semantike të saj. Në këtë mënyrë i erdhi fundi edhe mësimit për sot. Ju faleminderit për vëmendjen. Bashkë miropafshim.